Të nderuar shikues të ekranit të A2 CNN, kur kanë mbetur rreth 4 ditë nga dita e zgjedhjeve, kur shqiptarët do të vendosin me të drejtën e tyre kushtetuese duke votuar, kanë mbetur pak çështje të pazgjidhura ose pak pikpyetje mbi procesin zgjedhor. Pikpyetjet janë mbi menaxhimin edhe curinë në ditën e zgjedhjeve. Por informacioni i fundit duket se nuk ka tronditur pak emigrantët, e sidomos ata nga Greqia dhe Maqedonia e Veriut, me këtë vendim që tashmë vjen si konfirmim e me sa duket edhe ka irrituar masat. Megjithatë, te diaspora dhe jo vetëm procesi do të mbetemi, është zoti Florian Haçkaj që vjen si përfaqësues i diasporës për Shqipërinë e Lirë sot në studion e editarit për të na thënë pak më shumë. Kemi komunikuar shumë bashkë sot drejt për drejt në studio. Mirëmëngjes, mirë se vini. Shumë kënaqësi që jam. Zoti Haçkaj, më rezultonte se bisedën e fundit bashkë bënim në datë 23 shkurt. Megjithatë, aso kohë diskutoi ende nëse vota e emigrantëve realizoi apo jo. Po ja tek jemi 4 ditë para zgjedhjeve e paralizuar. Sot si ndjeni, ndonse keni ardhur në Shqipëri për të kontribuar me votë? Sot ne ndjemi të vrarë për së dyti, sepse u vram herën e parë në kuptim figurativ që u mohua vota 1.3 milionëve shqiptarë me të drejtë vote që jetojnë jashtë, dhe filloja lufta politike. Unë ja thash dhe atëherë që fajin e ka opozita, kush e ka fajin, faji ngelet jetim, ndërkohë ne shohim tani që qeveria merr një vendim në gjykimin ton totalisht politik. Pse? Sepse në grupi i shëndetësisë pranë lëvizjes diaspora për Shqipërinë e Lirë e ka studiuar gjendjen e Greqisë, gjendjen e Shqipërisë dhe nuk ka asnjë bazë shkencore që të futet kjo karantinë për qytetarët. Kështu që ritregohet edhe një herë mos vullneti që diaspora të votojë, sepse Greqia me 600.000 qytetarë shqiptar ishte ajo pjesë e madhe diasporës që mund vinte edhe vetë me makinë, me avion, me autobus, kështu që prapë po tentohet. Sot më erdhi pak si habi ky lajmi që edhe Greqia pas ka bllokuar, dhe në fakt tu ka një problem shumë të madh. Në rastin se Greqia e bllokon këtë të drejtë kaq të madhe të votës, të drejtë jetike që është për çdo qytetar, duhet të jesh shteti shqiptar që të lobonte, të luftonte, që të hapej kufiri. Ndërkohë ne këtu jemi në një thik nga të dy anët, që shteti shqiptar ka vënë karantinë nëse vjen, tani e bllokon dhe shteti grek, ndërkohë që është konventa e të drejtave themeltare të lëvizjes të njerëzve europiane, dhe shteti shqiptar, por dhe shteti grek duhet të lajmërojë aty përpara se të bllokojë, sepse ti e privon qytetarin nga një drejtë jetike. Madje kur ka një proces kaq etik sa që janë zgjedhjet, që futet tek të drejtë themelore të qytetarëve, duhet t'i ofrosh mundësinë. Ja tek e kemi paralajmërimin që vjen diku rreth 5 ditë përpara, dhe në fakt sa radhë ka një justifikim madhor që nuk e dim nëse do të shërbejë apo do të pranohet, që është e mira e shëndetit publik. E mira e shëndetit publik po merr me anën shqiptare tani. Gjithë jemi këtu, unë kam marrë për momentin, dhe ne shohim që grumbullimet, qoftë edhe nga fushata, janë masive nga gjithë anët, qoftë edhe nga ato video që dalin nëpër YouTube, videot e fsheta të Partisë Socialiste apo dhe ato grumbullime të tjera. Dhe tani po ky komitet, komitet ekspertësh del tani dhe bllokon për të mirën publike. Tani duhet çdo njeri të peshojë në vetveten se sa është reale kjo dhe sa është politike. Pra po më thoni se ardhja e emigrantëve nuk do të ishte risku, diaspora nuk do të ishte risk aq më tepër që presupozohet se duhet vinin me një test negativ. Pa diskutim, plus që diaspora, virusi nuk është vetëm këtu, është dhe në Greqi. Shumë njerëz mund ta kenë kaluar, mund të jenë vaksinuar, por njerëzit edhe ruhen, kanë ndërgjegje të madhe sepse rrezikojnë punët, rrezikojnë fëmijët e tyre, familjarët. Kështu që duhet ofrohej mundësia, dhe pandemia nuk erdhi sot, ka një vit, duhet ishin marrë masat. Ne e pam Kosovë që edhe qytetarët me Covid votuan. Shteti e ka për detyrë t'ia mundsoj ata me aftësi kufizuara. Dhe ne ku gjendemi? Kishte dy element diferencues procesin në Kosovë, votuan edhe qytetarët e infektuar me Covid, por edhe diaspora. Pikërisht. Prandaj jemi, domethënë, Kosovën e trajtojmë gjithmonë si vllai i vogël, por fakt në këto arritjet e fundit jemi ne vllai i vogël që duhet mësojmë shumë. Zoti Haçkaj, megjithatë në procesin e konsultimeve, po e quaj ju keni qenë një kontributori drejt për drejt, edhe deri në komunikimin ton të fundit, në këtë ekran ju kishit një lloj fije shprese se do të realizohej procesi. Çfarë besoni se ndodhi ndërkohë që një premtim i 2013-s në vitin 2021 rezulton jo produktiv dhe i pambajtur për diasporën shqiptare? Pse nuk votua dot as këtë herë? Është e qartë fare që është vullneti politik, por ka një tentativë të relativizohet dhe të shpërndahet faj tek gjithë. Faj ka peshë, dhe kur ti je në qeveri 8 vite, e premton që prej fillimit dhe nuk e mundson, ke fajin më madhor. Opozita, të gjithë aktorët e tjerë kanë fajin ndoshta për mos reagim, por kur ti si qeveri ke marrë vendime pafund pas daljes së opozitës nga parlamenti, dhe pikërisht për këtë mundohesh t'ia hedhësh fajin të tjerëve, ta largosh fajin nga vetja, atëherë është e qartë. Dhe unë mendoj që duhet mbajmë përgjegjësi njerëzve. Ne edhe një herë zoti Majko, prandaj kemi kërkuar dorëheqje. A ka reaguar zoti Majko për këtë tani?
që janë 500.000 qytetarë nga diaspora që nuk Unë votojnë? po pyes, ju si komuniteti diasporës, si diaspora për Shqipërinë e lirë, pra keni një lloj tagri ndoshta edhe për t'u imponuar, për të reaguar që kontributin tuaj ta keni të barazvlefshëm edhe me një lloj kërkesë llogarie për autoritetet shqiptare. E keni bërë këtë? Ne e kemi bërë këtë, por shohim që ndjenja e përgjegjësisë është në nivele minimale këtu. Pra lahet goja me një fjalë që nuk kishte kohë, ka pas kohë sa të duash. Ne kërkojmë, ne po mendojmë dhe hapa ligjor, si mund t'i vëmë para përgjegjësisë pushtetarët që nesër kjo të realizohet patjetër, megjithatë duhet thënë qartë që ky është një dështim dhe është një mungesë respekti dhe përmbushje detyrimi ndaj 1.3 milion qytetarëve në botë. E pam tani sa rëndësishme është që ne të votonim nga kudo që jemi. Cilat do të ishin hapat ligjor që do të mbronin të drejtën tuaj e ndoshta do t'i vinin para përgjegjësisë autoritetet në të ardhmen? Po, unë nuk dëshiroj të flas për gjëra që nuk kemi bërë akoma, por gjykoj që nuk është mësuar shteti shqiptar që qytetarët e thjesht të mblidhen dhe të hapin paditën ndaj shtetit. Të hapin paditë, kërkojnë drejtë e tyre në një mënyrë më imponuese që të vijnë edhe para përgjegjësisë. Dhe ne këto po i shohim me avokat nga gjithë shtetet ku ne kemi, po dhe këtu në vend, sepse duhet filluar këtu. Ju vini nga një realitet krejt i ndryshëm si Zvicra dhe me sa duket ju bën përshtypje edhe sindroma e mosmarrjes së përgjegjësisë në Shqipëri. Patjetër kjo duhet ndryshojë, është 2021, më bën habis se më shkruajnë njerëzit në Facebook që mos na krahasojmë me Norvegjinë, me Zvicrën, po pse mos na krahasojmë me vende që kanë standard lart? Me këtë do e krahasojmë. Në fakt, a janë këto vendet që duam të ngjajmë, sepse kështu na tha dhe kryeministri. Po pa diskutim pra. Ne duhet me këto vende që duam të ngjajmë, a metojmë të futemi në Bashkimin Evropian. Ato vende, ato standarde do të metojmë edhe për ne. S'kemi asgjë më pak se shtetasit evropian si qytetar. Megjithatë, ju keni mbërritur në kohë dhe doni të ushtroni drejtën tuaj kushtetuese dhe këto ditë keni hasur besoj edhe në debatin e madh publik për përdorimin e dhënave. Edhe si një qytetar që jeton në një vend krejtësisht demokratik dhe të lirë, pothuajse model për standardet e veta, duat ju pyes si u ngjason ky diskutim. E kemi dëgjuar kryeministrin që shpesh ngrej një paralele se edhe vendet më të zhvilluara e ndjekin këtë praktikë. A ndodh në realitet? Është e tmerrshme që kryeministri, domethënë në çdo vend botës, kryeministri do të ishte arrestuar me atë deklaratë që ai bën, që i jep krah këtyre patronazhistëve ose spionët, mund t'i quajmë si duash, mund të ketë në vendet botës hulumtime që të mendoj se ky po të hedhi në listë kartën time të identitetit, numrin e telefonit, adresën, pra të gjithë të dhënat personale që ty të krijon identitetin. Kur merr në bankë telefon dhe thonë për të verifikuar që je ti me këtë numër karte që ti mund ta vjedhësh diku, do më japësh ditëlindjen, kartën e identitetit, adresën. Këto i kanë gjitha. Tashmë është bërë krejtësisht e lehtë të identifikohesh si një i dytë. Problemi është shumë madhor. Të dhënat tona janë aty dhe kryeministri dje doli me një premtim që tha do ju a bëj unë këto dhe herë. Jo zotri, ti duhet mbash përgjegjësi pse këto dolën nga portali shtetëror i Albania, që është në procesi të akshit, pse dolën këto të dhëna që duhet ishin ruajtur. Sepse dhe kur ti bën një premtim elektoral, thotë unë do t'ju ribëj këto me paratë kujt do i bësh? Paratë tua, me paratë taksapaguesve. Taksapaguesi kanë paguar një paratë për kartën e identitetit, për mirëmbajtjen e akshit, për pagesën e gjithë këtyre drejtuesve, të dikush do të mbaj përgjegjësi. Po kur them dikush, koka të larta, koka drejtuese, nuk mund mbaj përgjegjësi punëtorët e thjeshtë që gjithmonë përdoren. Sepse është A e mendoni do se çfarë do të ndodhte nëse një skandal, po e quajmë sepse është i paprovuar, nëse drejtësia do ta jap fjalën se ishte i tillë, do të ndodhte në Zvicër dhe qytetarët zvicerian do të njoftoheshin se të gjitha dhënat e tyre bazike personale i njeh dhe i ka lehtësisht aksesueshëm i gjithë publikut. Skandali do ishte i masave ekstreme, do ishin futur shumë drejtues të lartë në burg, përveç që do mbanin edhe përgjegjësi me gjyqe, me burg të gjatë, me përgjegjësi penale, por këtu mungon dhe përgjegjësia personale, pra e hedhin çdo gjë, e humbasin dhe e zbresin diskutimin në këtë pjesën që flasin për patronazhistët. Domethënë merrim jo me problemin, por merrem me një nga pasojat e problemit. Fakti është që të dhënat tona janë jashtë tani dhe ky është problem madhor. Në Zvicër, në Gjermani minimumi shteti do merrte përsipër ta bllokonte këtë proces, bllokonte dhënat dhe ti ribënte edhe një herë me kartë banke, me kartë identiteti, me gjitha, sepse ne e marrim me qeshmë, po ne mund të na krijojë dikush profilin, mund të hapi kredi në emër ton, mund të blej diçka në emër ton dhe i përdorin vetë, që është problem shumë më madhor. Dhe t'ju marr një shembull shumë kështu nga ato që njerëzit nuk i kanë qejf se e krahasojnë me Gjermaninë, ish presidenti i Gjermanisë zoti Schulz në vitin 2012 u akuzuar për një dhomë që ja kishte paguar një natë në një hotel 500 euro, ja kishte paguar një biznesmen dhe ai dha dorëheqjen të nesërme. Pra, përgjegjësia, domethënë këtu është e kundërta, më që t'i japin dorëheqjen këtu del kryeministri dhe i mbron këto fenomene. Hedhin dhe relativizimin që e ka dhe partia tjetër. Po pse fakti që e bën partia tjetër është A e legjitimon gabimin tënd? Kjo e shton më shumë. Pse ka ndalë dhënat? Zotë Açkaj, kjo është pjesa e autoriteteve, politikës, mosmarrja e përgjegjësisë ose më saktë shpërndarja e saj shpesh pa një adresë konkrete.
po ndonë se vinë nga një realitet tjetër. Njerëzit, opinioni publik, elektorati që nesër do të votoj, si ju duket? A ju duket i imunizuar nga këto diskutime? Unë shoh një trend në përgjithësi që njerëzit, kur i flet për politikë, t'hidhen qafë, nuk dua, janë gjithë njësoj. Dhe unë sot pata një diskutim pas të dyja këtu i thash, ore, është ndryshe politika, politikë do të thosh të luftosh për drejtat e tua. Partitë është diçka tjetër, por sot ne kemi alternativa. Pra dhe nëse nuk do të votosh partinë, dil voto. Kjo është dëshira ime, masivizoni votën. Ke një kandidat që të pëlqen, që të ka premtuar diçka, që i ke marrë diçka me shkrim. Dil votoje. Nëse ne rrim në shtëpi dhe themi janë gjithë njësoj, nuk do ndryshojë asnjë. Dhe për momentin Shqipëria në gjykimin tonë dhe timin personal ka nevojë për një ndryshim pas 8 vitesh keqeverisje. Edhe unë preferoj ta mbyllim me këtë thirrje tuaj, duke u falendëruar që ishit sot në studio. Shumë kënaqësi, faleminderit dhe juve.